Nga Beratiku zhvilloi një vizit në një biznes agroturizmi, kryeministri Rama tha se situata në fshat nuk është e njëjta me atë të viteve më parë apo ashtu siç e paraqet opozita. Kur dëgjon për fshatin shqiptar në ato foltore dhe gojtore të Tiranës, në fshatin shqiptar njerëzit janë duke vdekur për bukë. Kur lexon për fshatin shqiptar në komentet e kazanëve të botës virtuale, në fshatin shqiptar është territori ku mbretëron skamja, mjerimi dhe ku pritet fundi i botës. Por faktikisht sot në fshatin shqiptar punohet në një mas të madhe. Ndërsa ministri i bujqësisë Blendi Çuçi u bëri thirrje banorëve të tjerë që të aplikojnë për t'i kthyer bizneset apo shtëpitë e tyre në agroturizëm. Gjej rastin edhe ftoi të gjithë ata sipërmarrës, iniciatorë që duan të investojnë. Është një rast shumë i mirë në këto vite që të investojnë pikërisht në funksion të këtij koncepti të rimërkëmbjes të fshatit shqiptar, duke filluar me projekte jo shumë të mëdha, nuk ka nevojë shumë para, ne do jemi mbështetës, duke filluar nga ajo që ne quajmë agroturizëm.